Dragan Velikiç, kishit dëgjuar ndonjëherë për këtë shkrimtar? Hetuesi është romani i tij më i fundit. Shumë njerëz shkruajnë, por pak janë shkrimtarë të mirë dhe kjo është një letërsi vërtet e pastër. Me Benat Donin do ta diskutojmë këtë roman të ri, është përkthyesi më i mirë i serbishtes. Beni, komplimente për romanin. Çfarë ngjarje trajtohen në këtë roman? Botaslave ka të rënduar në memorin e vet të gjitha të që ndodhin me pas viteve 90, nostalgjinë e para viteve 90, por mbi gjitha të që rëndon tek njerëzit sot, identitetin dhe shtrezimin e memoris. Ju thatë shumë mirë, një autor i cili është mjeshtër në stil, po dhe në teknikat e letërsisë, është munduar që të gjitha këto t'i mbledhi në përmjet narracionin e nënës së tij, kujtimeve të tre qyteteve, Beogradit, Selanikut dhe Budapestit. Dhe të gjitha këto bashkë me Kroacin, ku është mosha e këti, të themi ku është rritur, ku është dhimbja shumë e madhe për të gjithë njerëzit që jetojnë në hapësirën e Jugosllavisë për prishje, të gjitha mblidhe në përmjet kësaj kujtese. Beni, ne na pëlqen letërsia europiane, sigurisht edhe ajo botërore, amerikane që është dhe bestseller tani. Kjo letërsia balkanike vazhdon të na tërheq pafundësisht. Unë vazhdoj të lexoj me ëndje kur përshkruhet në qytete si Beogradi, Sarajeva, etj. Etj. Çfarë na bën ne të jemi vazhdimisht të lidhur me këtë lloj letërsie? Kemi shumë të drejtë. Është realisht pjesa antropologjike. Neve kemi gati një prerje me këtë popull. Kur them këtë popull, më mirë do ishte të them disa popull me disa etni, dhe kujtesa e tyre, mënyra se si këta e përdorin letërsinë, është mënyra e cila të afron shumë me shkrimtarët shqiptarë. Për shumë, po të lexosh Ivo Andrić me kujtesë, ti shikon që aty është dhe shumë kadere, dhe anësjeltas. Po të lexosh Mesha Selimović, shikon që ketë shtrezuar pak e shkrimtarë të tjerë, po ka shumë Ballkan. Po pse, çfarë stili kanë këta që na tërheqin ne? Mund na e shpjegosh pak më shumë? Stili është këta brenda kompozicionit. Në stilin e tyre këta përfshin shumë elementet modern të kujtesës. Duke përfshirë në stil elementet e kujtesës, vetë stili duket shumë modern. Në fakt është stil klasik, por i sjell në kohët e reja. Flasim pak për shkrimtarin Dragan Velikiç. Çfarë na thot ky emër? Dragan Velikiç ka marrë dy çmime të mëdha në Serbirë, çmiminin, dhe kjo e diferencon tash me një pjesë shkrimtarësh të tjerë. Është këputur nga karriera diplomatike. Një moment, letërsinë do përfshinë në karrierën diplomatike, ka përfaqësuar Republikën Serbe si ambasador në Gjermani dhe në Austri. Dhe ndërkohë është një nga emrat më të njohur sot të letërsisë slave, dhe po ta shikosh me kujdes, letërsia slave funksionon si enët komunikues me letërsinë e Europës Qendrore. I përkthejnë shumë dhe ata i përkthejnë shumë më slavët. Vetë ky libër është i përkthyer, vetëm nuk është i përkthyer ende në anglisht, në mosgaboj, dhe në pak gjuhë të tjera, por një masë e madhe libra të tyre dhe të këtij autori. Tani ky libër është në italisht, është në frëngjisht, është në gjermanisht. Dhe më vjen mirë që është edhe në Shqip. Më falteje, të falemderit që e sollën në gjuhën Shqipe. Falemderit.